Tajfuni Manghut së paku 25 të vdekur në Filipine. Janë së paku 25 persona të vdekur në Filipine si pasojë tajfunit Manghut, i cili po spostohet gradualisht drejt Kinës. Si pas meteorologëve, bëhet fjalë për stuhin më të fuqishme të këti viti në botë. Në ishullin Filipinez të Luzon, tajfuni ka shkullur pemë dhe dëmtuar qati shtëpish, si dhe ka shkaktuar përmbytje të shumta. Manghut është drejtuar tashmë drejt Hong Kong dhe jugu të Kinës. Aktualisht fuqia e tajfunit është me erëra 155 km në orë. Për të shmangur incidentet të mundshme janë anulluar rreth 150 fluturime, njëtëretaj të cilve ndërkombëtar. Sa kaq autoritetet thonë se bilanci viktimave mund të jetë shumë i lartë, por gjithçka do të mësohet pasi ky fenomen të marrë fund.